për Sali Berishën, për të hequr njollën në ngrata, pra me gjyqet në Francë dhe Britaninë e Madhe, dhe një 50.000 euro të tjera për gjyq të shkëlqen Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, ky mund të jetë deri diku një shifër që vlen të ndalësh dhe diskutohet, që kanë harxuar 600.000 euro për imazhin e tyre. Kemi edhe këtë, ka dhe reagimin për këtë zë Berisha. Por nuk është element fare i rëndësishëm, është thjesht një tregus, një nga tregusit e shumë se ku kanë përfunduar parat kaq. Nuk ka akuzë. Jo, nuk ka akuzë, nuk ngrihet akuzë sepse kanë bërë ca lek i kanë çuar për bamirësi. Përkundrazi. Nuk është akuzë për lek që çohen për bamirësi, nuk është akuzë për lek që çohen. Absolutisht përkundrazi, përkundrazi. Çfarë është akuza, se s'e mora vesh tani? Akuza është sepse ato që thënë fillim i përregistrohet tani. Jo, akuza është kjo. Ta them unë kush është akuza. Okej, ma thuaj. Gjithkohës po them të. Sepse ka mbajtur çnime në ato që ke thënë deri tani, prandaj. Po shumë mirë që ke mbajtur. Okej. Atëherë, akuza është kjo. Sali Berisha ka dhënë leje për hecin e Ashtës. Okej. Kush e ka përfituar hecin e Ashtës? Një kompani, Shkëlzeni apo Argita? Jo, ta them unë. Kjo kompani. Në rregull, se po flasim për ndërtuar. Po flasim për kompleksin Partizani, që na çove te në Ashtë tani. Po prit. Okej, po më prit, këtu jam unë. Dhe s'kam ku shkoj. Kjo kompani që ka përfituar hecin e Ashtës, i ka paguar ja marr për Maltezi 90.000 euro. Për çfarë? Është korrupsion kjo? Për çfarë? Po ç'lidhje ka me Berishën? Jo. Si s'ka lidhje se ka marr vendimin Berisha kryeministër? Ore, nuk ka faj baba im për punën që bëj unë, jam Terezi. Jo, punën e kam unë, se ka baba im, ç'a po thua? Atere. Apo vjerrim. Atere. Po jep pra, si lidh ti kështu? Meqense ky e ka vjerrim. Po ta ja bën për gjëgjë. Apo ministër Adriatik është dosje. Apo jo pra, no, ta ja bën për gjëgjë. Në rregull, ta ja bën për gjëgjë. Në rregull. Po pse është në burg Alçi Bllaku? Për çfarë është? Se përfitoj baba pra. Po jo pra, jo, s'është për atë. Jo, është Alçi Bllaku është në burg për shkak se ka hedhur një firmë në lidhje me incineratorin zot Trindarua dhe asaj bi. Po Berisha s'ka hedhur firmë për hecin e Ashtës? Për kë? Për hecin e Ashtës, nuk ka hedhur firmë. Po nuk është heci i Ashtës që hetohet në dosja Partizani për në rast të konkret. Është hetuar pra, po hetohet gjithë vëmendaria e familjes. Ore, po flasim për. Po flasim për këtë. Është një fakt korrupsioni. Ore, dakor. Në çështë ti do të merresh me jetën e Sali Berishës 1945 kur ka lindur. Se mos e konsiderojmë dakor fakt korrupcioni. Po mendoj. Po, atëherë një fakt tjetër. Thelbi akuzës o është korrupcioni pra, përdërimi i pushtetit, por pasurimi i familjes. Konkretisht është një element. Korrupsioni pra, një element konkretisht. Është një element që Sali Berisha jep leje për hidrocentrale, këto hidrocentrale paguajnë dhëndrin, po nuk është një, janë disa. Hidrocentrale është skenë. A, të lutëm tani. Tjetër. Paguajnë dhëndrin për çfarë? Paguajnë dhëndrin pra. Për 90.000 dollarë. Për shërbimin që i ka bërë... Për shërbim për ndikimin mjedis. Që janë ca raporte copy-paste. Tani, tjetër, marim një element tjetër. Pra ndaj që kjo dosje është përvlu se po them. Një element tjetër është, ja Marbri dhe Argita i shesin Safet Gjicit një apartament. 100.000 euro. E, Safeti tani nuk është i këtyre, dhe, që të kuptohemi drejt. Dhe, Jamarbri është i Safeti. Unë po them për faktë, Safeti, jo, që ti di e publiku faktë. Po, mi më mi dakord. Se kjo do tjetë... Po, kjo është faktë është dhe lajë. Para një viti nuk e jepje ti këtë faktë. Para një viti këtë nuk e jepje. Nuk e dini, nuk e dini. Tani doli kjo faktë. Tani doli e zbulej spaku se nuk e kam zbuluar ne. Nuk e dinim ne këtë. Në rregull. Se të marrë tikun thuaj ti. Apartamentet ne nuk e dimi. Ja ka shitur Safet Gjicit apartamentin. Ndërkohë, pasi i ka bërë aktin e shitjes, si pas spakut, Argita ka deklaruar pagesa për shërbime qiraje, pra si kur e ka dhenë me qira këtë apartament dhe vazhdo në të merte... Të merte, ndërkohë që ka qenë i shitur apartamente. Ndërkohë që ka qenë i shitur. Pra kjo është një tjetër element... është fakt, është e provuar kjo? është e provuar nga spakut. Me dokumenta. Me dokumenta, e provuar nga spakut. Tjetër. Është ndosje. Tjetër. Kanë marrë rreth 900 metra katror tokë publike, të kjo pjesa e ish klubit Partizani, ka qënë tokë publike që nuk u përkiste i përkiste shtetit, nuk ishte as tek fondi i këthimit të pronave, e ka marrë pas një procedurë thjesht në mënyrë arbitrare. Kanë bërë zhvlerësimin... Të rrim pak tu vetëm një minutë, Adriatik, se kam një insert për këtë që një publikim që ka bërë sot Zodi Jamar për Maltezi, inserti numër 2, regjia. Shohim disa thagma nga akt akuza e prokurorëve politik që kam bërë ndaj Sali Berishës që jam marrë për Maltezit. Shohim vetëm dy faqet e para. Thotë familja Begeja pretenduese pronare mbi 28 dynin tokë. Në fakt,
Fatmirësisht është konfirmuar nga italianët që familja Begeja ka pasur të paktën 32.000 metra katror tokë, 28.200 metra ishte vetëm të zgjerimi i tretë i planifikuar, por ishte edhe kjo zona tjetër, 3.800 ca metra e planifikuar për zgjerimin numër 4, tek e cila me bujari Rama i fali miku ti Bolino 1.500 metra tokë nga familja Begeja. Thot që nga 96 deri në 2006 nuk konstatohet këtë vendim e kthim prone për këto toka, por nuk thuhet që ligji deri në 2004 kthente vetëm deri 10.000 metra tokë, dhe ndërkohë familja Begeja kishte të kthyer tek ekspozita Shqipëria Sot edhe shumë rreth 7-8.000 metra të tjerë. Ndërkohë, shikojmë të faqja tjetër, thot lidhur me klubin shumë sportësh Partizani, thot zhvilloi aktivitet në mënyrë të rregullt. Ndërkohë, SPAK ka këto dokumenta në dosje. Ky është një inventar. Flet inventari, klubi shumë sportësh Partizani i firmosur nga kryetari i bashkisë Edi Rama, dhe thot zën forcërisht. Pra rruga Frosina Plaku, dhoma basketbollit, magazinierit, ciklizmit, të gjitha pra janë zënë forcërisht. Po të shojmë të gjithë mjediset e saj, duke vazhduar dhe të klubi i futbolit, janë katërkate objekti zënë të gjitha. Për më tepër, kemi shkresën të cilat këto i ka spagur në dosje, por edhe këto e ka në dosje, në të cilin vet ish shefi i satare thot që vazhdon të mbajnë të uzurpurat pronat shtetërore edhe me lejen dhe bekimin e drejtuesve që kanë detyrë të japin fund kësaj situate. Pra thjesht vidhej dhe vetëm vidhej. Ndërkohë, po në dosje, kanë dhe shkresën tjetër nga i zëvendësministri kohës, i cili thot, pjesa më e madhe pronave të këtij klubi kanë qenë dhe janë edhe sot të zënë forcërisht nga familjar, dhe pronat e këtij klubi as nuk janë pasqyruar në inventarin e pronave. Pra, SPAK i ka pasur dhe i ka fshehur. Për më tepër, ka një element interesant në të cilin thot, privatizimi i klubit duket se ka gjetur diskutim dhe mbështetje që në mesin e vitit 2005, kur evidentohet korespondencë, në po fshe shkresat e Angjelit dhe të Klosit. Në fakt, po, ka shkresa, janë të firmosura nga ministrat e qeverisë Nano, të cilat kanë dashur dhe kanë shprehur qëllimisht privatizim dhe jo transformim të shoqërive, si që përpiqet SPAK-u të gënjej. Interesant është pse ka gënjur SPAK-u, dhe unë kapa vetëm këto dy faqet e para, vetëm disa element të dy faqeve të para. I ka këtu, ndërkohë, pronat, 5 familjet pronare, i kanë marë si pas ligjit të krimit pronave të 2004, i cili, fatmirësisht, hoqi detyrimin, hoqi limitin deri 10.000 metra e para, dhe e dyta, kthen tokën pa pritur privatizimin. Për më tepër, i njëjti ligj në pikën qoftë edhe në pikën 7 të tij, në nenin 7, edhe për pronat që nuk kthehen shprehet në pikën 2, në rast se ato propozohen të tjetërsohen, siç ka propozuar privatizimin ministri Angjeli dhe ka mbështetur në parim ministri Klosi, ky nen thotë në rast se propozohen të tjetërsohen, ato i kthehen pronarëve. Dhe mbi bazë të këtij ligjit pronave, pronarët morën tokën e tyre që ta gëzojnë në jetë të jetëve. Çështja është pse gënjen SPAK-u, për llogari të kujt punon SPAK-u? Adriatik, do mundi ke përgjigjet e Zotit Maltezi për sa i përket pretendimeve për metra? Atëherë, janë të gjitha justifikime. Po të gjysh një dosje 500 faqe, mund gjesh dhe gabime ortografike ose ndonjë pasaksi, po nuk, kjo nuk e zbe faktet kryesore penale. Dhe një fakt tjetër është që është bërë një mashtrim i madh me ambientet, godinat mbi ish klubin Partizani, është fakturuar nga SPAK-u. Për këtë godina është paguar 50.000 euro, ndërkohë shuma që duhet paguaj ishte 430.000 euro, që është prap një vjedhje e hapur flagrante, është përdorim detyre, korrupsion e tjere tjere. Nga kush është paguar? Është paguar nga familjarët, pra pronarët, personat që kanë marë në zotërim, ish klubin Partizani, që është familja e dhëndrit Sali Berishës, dhe familjarët e tjere, të cilët i kanë paguar një haraç nga 3 deri në 5% ja marë për Maltezit, për të
për të investuar dhe duke përdorë fuqin e vjerrit kriministën, dhe nga kjo skem ka dalë përfitues. Nga 124 metra katror tokë që i takonin si trashëgimtar, që i takonin si trashëgimtar i pretenduar, është bërë aksioneri i 19 kullave. Kjo është gjithë skema, është një skemë e mirëfillë kriminale. Po, avokat. Dhe më thënë, historinë, po ta ndëgjoj dikush, që se ka sa bere fare, se që ka ndodhë këto 20 vite, kështu si që të rekonë ndodhë, që i bje dhe më thënë që e marrë në balet dhe Sali Berisha duhet shkenë para gardës për shkatimit. Me gjitha këto që si këmë poti, këtë i marrë, kështu si që të të Adriatiku. E parë një Adriatik, marveshja kontraktuale, midis dy apo shumë personave, qoftë edhe për influencë juridike apo konsulencë, është ligjore në Republikën e Shqipërisë dhe në gjithë botën. Pra, unë, si avokat, mund të bëjmë ty nese një marveshje, që ti ke një tokë për 100 metrë katrorë, dhe unë të ajo tokë kam vetëm 10 metrë katrorë, por këtë tokë ne ndajmë 50 me 50, thjesht për faktin se unë të investohem në mënyrë, le të themi, me burimet njerëzore, ose me fuqin time juridike, që këto këta investoj në një mënyrë, ashtu si kundur mund të ndodhin, po, në letra është korekte, po. Po, ashtu si kundur, po, letra po flasur. Në letra, po, po si ka ndodhë në realitet. Për pazaret kafeneje, mund të flasim gjithë ditë, unë për flasë me letra. Ashtu si kundur mund ndodhin, që sot të ndodhë, që ti ke një pronë, 200 metrë katrorë, dhe vjen një kompani ndërtimi dhe të thotë, për këtë 200 metrë katrorë ty unë të japë 300 metrë katrorë ndërtimi. Nuk është një marveshje zakonshme. Tani ne po flasim për ato që është. Një, e para e dyja. Tani ti vim nga me radhë aty e që sa po the, sepse do jenë shumë i shpejta dhe telegrafi. Sepse pas kësaj marveshje që është bërë, vetëm një fjali, pas kësaj marveshje që është bërë, është investuar Sali Berisha dhe ka vendosur në rresht gjithë shtetin për zbatimin e kësaj marveshje. Okej, okej, okej. Ky është problemi. Okej. Nuk është një marveshje të një personave zakonshme. Sali Berisha në qoftë se ka bërë një gjë të tillë, për mendimin tim Vespaku është faktor, po ta faktuar të ketë dosje 500 faqe. Ky është uri, është ajo që unë do kërkoja me ngulm. E di pse do ta kërkoja me ngulm dhe do uroja që Sali Berisha pikërisht për këtë gjë të dënohej. Sepse unë imaginoj dhe më thënë se qëfar fundi të frikshëm e pret Sultan Surrelin në qëfë se do marrim për të njëtë akuza që është sot Sali Berisha ish president ish kryeministër me këtë kryeministrin aktual. Po tjetër në qëfë se ka përdorë pushtetin dhe ka ndë një zëndër që i ka dhënë tokë. Si sot ti sot ka përdorë pushtetin, pa tjetër që ligjit zbatot për gjithë. Pa tani më së më dërprinë se s'ka kuptim. Okej. Ti po e akuzon, Spaku po e akuzon sot Sali Berishën për një liq të 2006-ës për kthimin e pronave i shpërnarve. Kurse unë po të them ti që... Jo, nuk është e vërtet. Ajo e vërteta ime me vërtetën tonë dhe në qëtë një qëtë. Po se është e vërtet pra. Sepse Adriatiku po thot këto, se nuk janë këto, nuk është të thelë bigjës. Janë 6 VKM. Këtani, e keni fiksim që kur flasë... Jo, dakord, dakord. Po janë 6 VKM, 6 VKM që janë miratuar vetëm për dhëndrin. Dhe një VKM, një VKM është zbatuar vetëm për një person në Republikën e Shqipërisë. Është ndryshimi i ligjit për sportin, pra për terrene sportive, që mund ndryshohet destinacioni. Dhe pyetja është, sa persona të lutem, të lutem. Jo, jo, pra jo, jo, jo. Kam destinacionin. Jo, avokat. Ja, ja. Le ta afroj, pak këtu. Ja ku është Shoku Edi, që urdhëron tjetërsimin, që urdhëron tjetërsimin, o të lutën tani, o dirigjia, tjetërsimin, o redi, tjetërsimin, Shoku Edi, thot këtu, nuk duket aty, avokat. Po jam ata them me gojë. Është vendimi numër, është vendimi numër 1. Ore, atë ti ku po s'ka kuptim edhe apo shtoj si histori apo. Dhe nga ky, mbaroja avokat. Ka mundësi të thotë mbaroja avokat. S'ka ky vendim. Ore, nuk ka kuptim. Nuk ka kuptim, ore, a ka mundësi të lutem? S'ka tjetër. Të nderuar ata që po na ndiqni, ky është vendimi numër 132 datë 8/6/2006. Në fund lexon Zoti Sultan Surreli Edvin Kristaqe Rama, e firmosur, dhe ky vendim i Këshillit Bashkiak aso kohe tjetërson pronën e klubit Partizani, në të cilin pra Këshillit Bashkiak. Pra, të lë, duhet. Këshillit Bashkiak i Edi Ramës.
I kshit bashkja. Një KKRT që drejtojse ka erën Edi Rama. Po pra, a e di përse ka pas shumizit po kshit bashkjak? Ore, KKRT e mo të shlidhe ka kshit bashkjak me KRT? Ore, kshit bashkjak pra. Ore, e KRT e mo nuk është kshit bashkjak, mos e ka tro. E di përse ka padu shumizit. Po le, ma tani vazhdon kotë në historia. Avokat, qoja pak regjisat. Po ja qoju, ja qoju në regjisat. Ja qoju në regjisat. Jo, jo, po të lutem tani, mos... Po pse bën kakofoni kot o burr tani? Po shumë e thjeshtë. Çoja regjis. Jo, jo, themi këtu ti hap fjalën pak Galdinit. Po tani se hapi një po, ta, një fjalë do ta them ose ti të bëni legjendë këtu duket sikur tani edhe një, ja çova regjis, po çose kam mirë si regji ata nxjerrin dhe ta shohin që këtë që them unë është fakt. Kjo që thot Adriatiku janë biseda që neve kur të mbarojmë emisionin mund t'i bëjmë prapë aty te kafeneja. Po, po flas. U po flas për fakte. Faktet e mia janë këto, të thashë një herë tjetër. Dosje, e për sa i përket dosjes, e pastaj do futem detaje. Ore, u vret ju e fakti domethënë që dalim ne të katër këtu dhe flasim tani me detaje në lidhje me dosjen. Dosja është një sekret hedhimor. Do duhet ta kem palët? Nuk është më sekret. Do ta kem palët? Do të fjalë për Berishën. Të më vjen shumë keq se je avokat burr. Po pse jam avokat flas me kompetencë zotri? Po pra. Po pra se jam avokat, dhe nëse unë shkoj në gjykatë dhe të mbroj ty zotri, nuk ka nevojë të di dosjen tënde dhe ta di bota. E para. Po jo pra jo, si pas kësaj se ti më të komunikoj akuza. S'ka më. Po pra po më nisë akuza i komunikohet palës, nuk i komunikohet gjyqit publik. Po prandaj po pra nuk i komunikohet ty që ti bësh gjyqin publik. Po prandaj se po ti ishte këtu, do i vë. Ora ka mundsi më bësh ç'është historia po pa ku ti bëhet gjyqi publik apo ka. Është zakonshëm, vjen shumë keq. Ka qenë kryeminist, ai na ka qeverisur 16 vite. Nuk bëhet kjo debati kështu. Jo, kështu nuk shumë bëhet debati. Është kot domethënë me fol. Jo, prandaj si mos nëse është ndaluar që të nxjerrish një dosje për elementet e korrupsionit të ish kryeministit dhe ish presidentit. Qa dosje do të nxjerrim media pastaj? Po nxjerrim Lalierit. Qa dosje? Të nxjerrim ato dosje. Po ti bëhet dosje të nxjerrim të Lalierit. Po ti bëhet një dosje. Po, si është bërë dosje akoma, se ai ka kolega. Si është bërë? Po i ka kolega. Po vetë Berisha dhe i bën gjyqin Spakut për atë dosje, atëherë do ketë, do ka interes për. Nuk e kisha kuptuar të vërtetë. Atëherë jo, e kisha. Po, e kisha ja urdhë. Ja, ja, ja. E kthej. Kthej. Me disa kritika. Ore, lexoj një sekond tu. Me disa kritika Berisha ka bërë në Spakut. Ke harruar të lexosh, kose funit ke harruar të lexosh. Kthej çik mbrapsht. Po kthej, kthej ndryshe krau tjetër se. Edi Rama e ka firmosur. Kryetari i KRT-s, Edi Kristaç Bej Rama, ja ku e ke aty. Lexo pikën ja. Rruga Afrosina Plaku dhe rruga e pallatit rregullohet nga zona sportive në zonë banimi. E kuptove zotri? Po. Nga zonë sportive në zonë banimi. E kuptove zotri? Po pastaj kush ka përfituar? E kuptove? Kush ka përfituar më shumë? E kuptove? Të të them prap. E kuptove? Kush ka përfituar? E kuptove? Kush ka përfituar? Kush e ka firmosur atë? Po pse e ka bërë Rama? Kush e ka firmosur atë? Ora kush e ka firmosur? Ora ja se ke zënë bardh, do atu e një thue. E ka, po. Berisha s'ka asnjë firmë për këtë, ha? Berisha ka një firmë. Ora kush e ka ndryshuar? Kush e ka ndryshuar? Kur ligji për sportin, kush e ka ndryshuar? Po pse ligji për sportin është ndryshuar? Kush e ka ndryshuar VKM-n? VKM-n që aty nga klub sportiv, sa di si ka qenë VKM ligji? E ka ndryshuar Berisha. Ligji ka qenë kështu që ta kuptojnë të tjerë. E ka ndryshuar Berisha. Po ngjoj mbaroj tani. Ligji ka qenë i tillë. Të gjithë klubet sportive mund të jo të tjetërsohen, mund të privatizohen dhe ata që janë ish pronar kanë të drejtën si ka, po pra, kanë të drejtën e parablerjes. Po. Tjetërsimin nga klub sportiv në pallate e ka bërë Xhaxhi Edi, Sultan Surreli, ja ku e ke? Po. Adriatik. S'flas më tani. Bashkëpunim me Berishën. Ah, okay, ja të jemi rregull aty. Pra, e kanë bërë bashkëpunim me Berishën dhe pas ti vendimi është miratuar një ligj. Nëse Rama e ka bërë këtë në bashkëpunim me Berishën, atëherë dhe ato oligarkët që kanë e njëjta filozofi, ë? Po patjetër mos janë bashkë në pushtetë këtu. Ah, okay. Okay. Do të bashkunojnë ndarë të ndohet. Nuk po them unë që që ka ndryshim drastik. Avokat, po gjigju ta shkruaj çesh, po gjigju. Tani nuk kam përgjigje më. Nuk është se po mbron Adriatiku, s'po bën Ramën. Jo, jo, jo. Adriatiku ka vetëm një synim. Lali Eri mos ma prekni. Për çdo gjë tjetër vazhdojmë. Jo, më edhe Lali Eri do të ndjerin dosjen kur ti bëhet. Jo, më, a kur ti bëhet? Se tani ka kolego. O Adriatik tani ka kolegë, më jam dakord me ty. I ka kolegë tani. Unë jam dakord edhe me disa kritika të Berishës ndaj Spakut. Urdha. Të duket e çuditshme. Pse do thosh ti? Sepse në dosjen prej 500 faqesh ka element penal për Argitën, Lirin dhe Shkëllzenin dhe nuk është ngritur akuzë. Dhe kjo është një lloj amnistie për antarët e tjerë të familjes. Është ngritur akuzë vetëm për dy antarë. Ka argument penal, po thua. Ka elemente penale.
ka elemente penale, se për shembull, unë dua të shtoj një gjë tjetër. Kan bër transaksione, kan bër shit blerje. Edhe vajza që është në Gjermani që ka marrë lek, investime, por duhet të investigohet ajo. Kan bër investime. Edhe ajo duhet të investigohet. Argita Berisha dhe nuk i ka deklaruar në LDKP. Po. A është vepër penale kjo? Është vepër penale. E mirë fillt. Do të kthehemi prapë. Do të kishte ngritur apo Galdini do të pat paqe. Kërkojmë shumë falje edhe ndjes, po nga që jemi avokati dhe gazetari dhe investigativ elementi, elementi se u shpall inceratorët grup i strukturuar kriminal. U shpall. E vlerësuan kështu prokurorët, do ta vendos pastaj gjykat, po këtë kjo dosje këtu nuk ka elementet e një grupi kriminal. Po pa ti atë shefin që thoshte kolegët akoma se kanë marrë në tim.